Shikues të nderuar, përshëndetje. Do të jemi së bashku për gjatë minutave në vim këtu në ekranin e televizionit të Bulqizës për të përcjellë tek ju të rejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Disa kamion të ngarkuar me kromu bllokuan në qafën e Buallit këtë të martë në mëngjes. Pas një urdhri të policisë së Dibrës, uniformat blu nuk lejuan qarkullimin e mjeteve të tonazhit të rëndë me ngarkesë më shumë se 8 ton me arsyetimin se dëmtojnë rrugën. 10 mjetet të tonazhit të rëndë, të cilët transportonin krom nga Bulqiza në drejtim të Durrësit, janë bllokuar këtë të martë në qafën e Buallit. Sipas drejtuesve të mjeteve, shkaki i bllokimit është bërë një urdhër i ditëve të fundit që të mos qarkullohen me mbi 8 ton për aks, por ata shprehen se pesha në mjetet e tyre është vendosur sipas lejes së qarkullimit dhe se nuk kanë asnjë kilogram mbi këtë peshë. Drejtuesit e mjeteve të tonazhit të rëndë shprehen se policia po bën diferencime, pasi sipas tyre lejohen të kalojnë mjete mbi tonazh e për ta nuk pranohet as pesha e lejes së qarkullimit. Po, 20 ton që rrimë 50 ton. Ky është taksa që paguim gjithë ditën. Sa një bloku këtu? Ha? Nuk e di, policia e ka shitni herë 5 ton për aks, si herë 8 ton për aks, si herë 10 ton për aks. Një anë të lal që tripop. Mund që pitë për pas asë këtë rrugorë, nuk di asë gjë. Për 500 kg që pitë. Një me një dhe e 100 tonë. Ai nuk e shem rrugën ai. Na vetëm na. Ka dallime? Si po shi shumë ka dallime. Ku ti dekat ata me kalu drejtorit apo kush është? E kalo kush do ne na shi nën gjëba. Çka çfarë do të thajë bakimi? Nuk e do ti që për kë rrugë. Kimi fakt me tan rrugë, tek caksa me rrugë ato janë të punu. Po. Kurim rrugë. Ne ne lasë çetri bash. Të shtej tekë do 8-6 ton praks. Pas i zëmë me këtë rrugor. Du lënë shkollimit pjetit ma vajnë, ta vajnë ta. E se keni më shërë në lënë shkollimit? Sa që në lënë, sa që nga që në lënë, sa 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 që në lënë, plus 5% ma falë shteti, ma falë këtë rrugorë, ti 24% 5% ma falë ajo, kushtë këto nuk e njofin. Po sa të në të të kushtu hape parë të fusin parë gjepa? Ka të prit të serëm kur vinë drejtonë, ato me leqë ako mimi. Ka një orë që rritë. Të tretonë, shiko e ka, shiko ke lejë, shiko i ka gjitha. A s'di ligjit, a s'di regullat, nuk e di ma të punë. Ka 2 orë që rritë. Këtë janit, kalon të jetë me mërë. Sa njëve policia? Sa orë ka që rritë? 3 orë, 3 orë, sa njëve policia ati, lam lam. 3 orë, në të shkohë, nuk t'i gjohë. Nuk u lehen një qakullim? Nuk u lehen një qakullim, dhe 8 ton praksë. E në stalyre, në lam lam për ti. Se e kini mlet qakullimit? Mlet qakullimit jam fix. 33 tonë e kom mlet qakullimit, se ka qita i modhe dhe gjithë. I buri buri. Nuk t'im gjohë, se shkohë, nuk t'im gjohë. Kemi 3 orë që rajmë gjithon. A për dit këta pas keni? Kemi për dit, për dit, për dit. Dhe bugim, dhe bugim rrugë, se pojmë, dhe shkojmë në kasana. Po për dit që kja pas kemi, vëllaj. Se që muaj nuk të njëmi, në di Allah o ma. Qa ku më të stani të më? Ma gjinë o më letë qagullimi. Për letë ka pagu taksat, e? E ka taksu shtetë, e? U s'ko më vazë mirë, e? Ka 30 një tërë. Sa ka letë qagullimi? Po pëse u blokënë? U blokënë që hajtë e gjinë, pa le ku shka fëllë, ku t'i gjamë. Pretendimi, që të gjepin? Pretendimi, thotë, a 20 tonë, një ditë thotë 24, i ditë thotë 20, i ditë thotë letë qagullimi. A e ta nxjeri vendim, si për një përgjithënë, ta bojë atë punë. Pse të rritë, u para kemi punu mund tjetër me lejtë regullimit, s'ka bëzo. Të shti thot aj, thot jo po 24, jo po 20, dje thot e 24, se thot 20. Po ka një mërë, kjo nuk o biljetë autobuzit. Po lija që ku mëjmë, së anë 33. Dikush e ka 33, dikush e ka 32, dikush e ka 31. Po e pëse thot 24? Po e thot 24, se ku t'i gjallë, thot ashton thot a vendim tjeverije. A në hajtë gjinë. Kush me gjithë me ka? Do bo një protest? Po protest, që të mëjsh? Ku të shkëjsh? Nuk u zbatoj leja që akullimi? Nuk zbatoj leja që akullimi, do me leja që akullimi. Nuk e zbatoj. Në jemi me leja që akullimi 500 kg minus. Da thonë prit, kur mërëmi vesh ka Tirana, nuk din reglët, nuk din regulore, nuk din leja që akullimi. Sa orë po që rrini këtu? 2 orë, 3 orë. 3 orë këtu? Po 3 orë këtu, ja ku jam pëtë polici. 3 orë ka malë në hujë këtu, bloko, nuk ka malë i polici, sa si me malë privat. Drejtuesit e mjeteve paralajmërojnë se do të zhvillojnë protest nëse problemi i tyre nuk zgjidhet. Kjo nuk është herë e parë që mjetet e tonazhit të rëndë kanë probleme me qarkullimin, pasi vazhdimisht janë bërë kontrole për të mos lejuar lëvizjen e tyre mbi tonazh.